cup. Follow me now, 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 now. Të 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 për jetoj e lundrimin me më shumë internet 3G me ofertën verore. 4 GB në muaj, duke filluar nga 750 lek. Dhe për të gjitha abonentët e rinj, modemi ose bla AMC, plus 3 muaj internet me 4 GB në muaj, vetëm 3.000 lek. Lundro lirisht me AMC Mobile Broadband. AMC, bota jon, ti.